Gjationi e thot troq se si shkon marrëdhënia e tij me Andy Shehin. Nuk kam asnjë kontakt, nuk flas, ka shkruar ai. Ish konkurrenti Fation Kuqari është shumë aktiv në rrjetet sociale. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Së fundmi, ai ka realizuar një bashkëbisedim me ndjekësit në Insta Story, ku i është përgjigjur pyetjeve të ndryshme. Një ndër ta ka qenë edhe pyetja rreth Andit dhe raportit që kanë ruajtur me të pas largimit nga emisioni. Fationi ka treguar se ai dhe Andi i kanë ndërprerë të gjitha kontaktet. Shumë pyetje të tilla më kanë ardhur. Mund t'ju them që nuk kam asnjë kontakt me të. Nuk flas, i kam ndërprerë marrëdhëniet, është shprehur Fationi.